Shqipëria është ende larg rekomandimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë lidhur me trajtimin dhe paranalimin e infeksionit HIV. Të dhënat e publikuara në ditën ndërkombëtare të SIDS tregojnë se vendi ka probleme me testimin vullnetar për HIV, i cili është në zhvillim ndërkohë që trajtimi i personave të infektuar nga kjo sëmundje e rëndë lë shumë për dëshiruar. Raporti zbulon se pacientët me AIDS në Shqipëri nuk gëzojnë shëndet të mirë dhe janë në rrezik të lartë për zhvillimin e sëmundjeve serioze. Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe Qendra Evropiane për Parandalimin dhe Kontrollimin e Sëmundjeve publikuan këtë javë të dhënat për 139 vende për zbatimin e politikave për trajtimin dhe parandalimin e sëmundjes. Në raport konstatohet se numri njerëzve të rinj të diagnostifikuar me AIDS në Europë kanë arritur nivelin më të lartë në vitin 2016. 160.000 njerëz janë prekur me virusin vitin e kaluar. Shumica e njerëzve të prekur me HIV jetojnë në vende me të ardhura të ulta ose të mesme. Të dhënat dhe më shqetësuese publikohen për fëmijët. Rreth 2.1 milion fëmijë në botë jetojnë me AIDS, kryesisht në Afrikën subsahariane. Më pak se gjysma e tyre kishin akses në trajtimin e HIV në vitin 2016. Trajtimi ka qenë vazhdimisht më i ulët tek fëmijët me 43% kundrejt 53% të rriturve. Kjo pabarazi është pjesërisht për shkak të ritmit të ngadalt të futjes së diagnostifikimit inovativ dhe ilaçeve për të mundësuar identifikimin në kohë dhe trajtimin e fëmijëve që jetojnë me HIV.